që miqësia për një djalë, çfarë raporti ka sot Sara dhe Jasmina? Në puntatën e dieshme, erdhën disa nga ish konkurentët të cilët treguan për situatat më të bujshme në emision. Mirë po ata nuk hezituan të flistin edhe për jetën e tyre private. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një krisje e miqësisë bëri buj vitin e shkuar me Sarës dhe Jasminës, e cila ndodhi gjoja për shkaqe xhelozie. Ish konkurrentët realizuan sot një përballje në studio duke zbuluar më shumë rreth marrëdhënies së tyre pas debateve. Sara dhe Jasmina shprehen se pavarësisht gjithçkaje, çdo situatë të tensionuar kanë lënë pas gjithçka dhe janë bërë shoqe shumë të mira.